Pas anulimit të vendimit të gjykatës administrative, Vesna Dameva prisot përsëri është në krye të këshillit gjyqësor. Në seancë urgjente të këshillit gjyqësor, kryetari aktual Sashko Georgiev dha dorëheqjen nga posti. Pas i rimori kryesimin e këshillit, Dameva deklaroi se vendimi i gjykatës administrative është hapi i parë i cili jep shpresë se drejtësia në vend është e arritshme. Dlaboko se nadevam i očekuvam deka... Thell shpresoj dhe pres që kjo do t'jetë edhe fillimi i kthimit të besimit të qytetarve në gjyqësor, puna jon dhe të gjitha angazhime do të mbesen deklarative, nëse drejtësia nuk duket dhe nëse qytetarët nuk mund ta ndjejnë drejtësinë. Unë jam për të vërtetën, pavarësisht kush e thot. Unë jam për drejtësinë, pa dallim se për cilën është dhe kundrejt kujt është. Ajo theksoi mbështetjen e dhënë nga Bashkimi Evropian në raportin e Komisionit Evropian. E pyetur se çka do të ndodhë me vendimet të sjella nga Këshilli Gjyqësor gjatë periudhës kur ishte shkarkuar, Dameva tha se kjo do të jetë lëndë shqyrtimi e Këshillit Gjyqësor, duke potencuar se është trup që sjell vendime kolektive. Dameva nënvizoi se legjitimiteti i Këshillit Gjyqësor nuk është vendosur në pikpyetje sepse vendimi për shkarkimin e saj nuk ishte sjell me dëshirën e të gjithëve. No najvažnoje moralna to odgovornost na sekuj nas. Më me rëndësi është përgjithësia morale e të gjithë neve, çdo kush nga atarët nëse mendon se ka bërë çfarë do lloj shkelje, se edhe gjatë votimit ka menduar se voton në mënyrë të paligjshme, atëherë mbetet në ndërgjegjen e tij. Unë si ish-kryetare e shkarkuar dhe si antar i Këshillit Gjyqësor, por edhe si qytetar, i ndërmora të gjitha veprimet në drejtim të konstatimit të drejtësisë, sankcionimit të disa procedurave të caktuara, sepse nëse nuk e bëja këtë unë, do të isha bashkë pjesëmarrës për të gjitha vendimet e sjella, e jo vetëm për shkarkimin tim. Dameva tha se në seancën e sotme të Këshillit Gjyqësor ka vërejtur konstruktivitet dhe shpreson se në të ardhmen nuk do të ketë pengesa gjatë punës.